Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal ka dhënë 12 grantet e para të projektit të financuar nga Bashkimi Evropian për promovimin e turizmit në Ballkanin Perëndimor. Qëllimi i granteve me vlerë 528.000 euro në total, një prej të cilëve i përfituar nga Shqipëria, është krijimi një oferte të përbashkët rajonale të turizmit kulturor dhe atij të aventurës. Në ceremoninë zhvilluar në Sarajevë të Bosnjë-Hercegovinës, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Goran Zvelanović tha se këto grante do të kontribuojnë në zgjerimin e ofertës turistike rajonale, pasi mbulojnë të gjashta ekonomitë e Ballkanit Perëndimor. Sipas Genoveva Ruiz Calavera, drejtore për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian për fqinjësinë dhe negociatat e zgjerimit, projektet të tilla do të ndihmojnë rajonin në përmbushjen e aspiratës së Bashkimit Evropian. Duke u bashkuar si një rajon dhe zhvilluar e promovuar produkte të njësuara turizmi, Ballkani Perëndimor mund të krijojë një ofertë shumë të gjerë dhe ngacmuese për tregun evropian e më gjerë, tha Calavera. Në mesin e përfituesve ishte edhe Shqipëria. Ky grant ka për qëllim që të zhvillojë një produkt turistik i cili do të preki tre shtetet, Shqipërinë, Kosovën dhe Malizi, konkretisht rajonin cross-border të Bjeshkëve të Namuna. Dhe sikundër edhe sektori i turizmit, edhe ky produkt po ashtu ka për qëllim që të rrisi punësimin edhe të zhvillojë atë vlerat e përbashkëta kulturore që ka ky rajon. Zhvillimi dhe promovimi i turizmit në Ballkanin Perëndimor, përfshirë Shqipërinë, është thelbi i një projekti me vlerë 5 milionë euro të financuar nga Bashkimi Evropian, që do të zbatohet nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal.